Në Shqipëri nuk gjendet asnjë dozë vaksine AstraZeneca. Sipas Institutit Shëndetit Publik, prej janarit të vitit 2021, ku nisi fushata e vaksinimit në vend, erdhën 538.000 doza të kësaj vaksine dhe u përdorën 423.000 në grup moshën mbi 80 vjeç. Momentalisht që nga janari vitit 2022 ne nuk është se kemi më vaksina gjendja AstraZeneca dhe nuk kemi marrë më. Në mars të vitit 2021 kanë ardhur vazhdimisht deri në fund të gushtit 2021 në total 538.000 doza, nga të cilat vetëm 420.000 janë përdorur. Dhe grupet ku janë përdorur këto vaksina AstraZeneca kanë qenë grupet të moshës fillimisht mbi 80. Në një kohë kur vetë kompania anglo-suedeze njoftoi se do të tërheqë nga qarkullimi në të gjithë botën vaksinën e saj kundër COVID-19, mjekja Rovena Daja thotë se kjo vaksinë solli shqetësime shëndetësore tek qytetarët, si temperaturë, dhimbje trupi dhe mpirje, por në Shqipëri nuk u raportuan rastet humbjeve të jetës. Nga të gjitha të dënat që ka Instituti i Shëndetit Publik të grumbulluara që të saj periudhe, normalisht nuk është ka patur efekte të padëshiruara nga vaksina, po efekti që kanë zgjatur vetëm për një periudhë të shkurtër kohe, temperaturë, mund të kenë pasur mpirje të trupit, ose pjesë të dorës ose të këmbës, mund të kenë patur disa efekte të vogla, të cilat kanë kaluar me kalimin e kohës. Efekti që janë matur deri në 40-45 ditë dhe më pas nuk ka patur më. Në momentin që ti aplikon vaksinën, efekti i saj fillon të bjerë me kalimin e muajve, dhe bien kur filluar nga muaji 4, 5 dhe mos mbas 6 muajve. Dhe të gjithë ata të cilët e kanë aplikuar në vitin 2021 vaksinën AstraZeneca nuk kanë asnjë arsye për të shqetësuar. Në fund të muajit kaluar, kjo kompani farmaceutike pranoi se vaksina mund të shkaktojë dhe mpiksi e gjaku. Ndërkohë në Shqipëri, kjo vaksinë u përdor edhe nga grup mosha mbi 60 vjeç në dozë të parë dhe dozat e tjera përforcuese ishin Pfizer.